Se më këton kënë e fletru fenë kote në verit. Me që e radha vjetë të burgu. E në paskër në natë. O qëna, qëna. O sa u zhjoma nga i dhjumë e burgu. O qëna. O qëna. E se në qatë kogën e re. Do të presmi ju pesore. A qatë i bëj që jam brënda në burgu. Po të kishë ardhur aty. Pa va. Le gjerë. Do bëja fra burgu. Shumë ne, se në fillim ju rrishë shumë, 7 vitet, apo një qikë këshu e keni ju, ty apër një qikë lirin e ty një qafë. Me ullë pra buqën. Na e pëgishtin ju marim dorën. Ore, po që në mburgë jolla, që keni bërë? Kusht në mburgë? Në mburgë e, pëse qa, ku t'jemi, në biblioteke? Qa për në servite këtu gjana, për trekti, pizde. O, cima, po ndro që kraon, o vlasë, ka mori majti pak më shumë, se stu. Ka mori majti pak më shumë. Sotin e kemë të vogën. O, po kam drës dajtë djasën, hajte po qëtë prejnë të kena vizita, hajtë vaj zirë. Ore, ti, ej. Salak. Ajde, promis, mësë jep gojës shumë kotë. Ore, quna, po qëne mburgë, po keni për në zarar? Po joj gjana zakonshme, po pare se me dalë këtë qëne mburgë, ne, unë duke baj për shnetit, falinëroj ministrin e menshën për amnistin që bani. Shumë falinërit për te. Si amnistin? E ke me ironi që si o dha amnistin juve? Jo, më ne e fituam amnistin. Ne e morëm amnistin e frate. Po si e morët në burgë, brënda? Erdi gardiani aty te holli, ishim me të hongër drek, edhe ja plasaj, kush ka dhe dy orë burgë? Dorën e. Ishin aty tre tjerë, po ne e pojështë, ne plasë brënda to. A, dhe ju që keni dy orë, thaj, ju ka pa amnistia, din një jashtë. Me dy orë burgë? Pa ne këshim për dalë në orën 2, erdi e në orën 12, hajde, din një thasë. Po pra, përshqit që qanolli, dalin jashtë, ne isha unë i parit, baj, tha, baj gati gjanët sendet personale, po e thasë një ta balicën, fut to, telefonat, kachavitat, thykat, gjonat. Urdo? Telefonat, kachavitat, burgë? Ishtë të rritë, syzët, se i konfiksim. Pa, se i përshtatë e formatit tatë. Po, shuash, po. Dhe varsë. A në të dalë, unë ishe 2 metra ljarë dirës të modë, tekrit, me dalë nga burgu. A, të urime, tha, i gjithë mirët. A, dhe jashtë, a. A, në kur të shi përplasën me njane, herojnë gardianë të këtë portë, përplasën me shpatën. A, si, sa është banjëri i mirë, sa është ndryshoj. Me të majtin besoj, ose me djathin. Po, me sajtin e saton, po përshoj e gore, përshoj, përshoj e tërë dhe të njësa pëzatin aty, përshoj. Përshoj. A, njane, shokujim, gardiani ashtu? Po, po ishte, po mund sa, a dhe zota kisha toleru, po ishte një anë aty i Laçan, që ka pasur konflikte me aty në qelie, ka pasur sektor. Në syt e atij? Në syt e atij pra. Ai po shitë kështu harë legend me menje, se çfarë tha? Një ta valizën lart qit kaçavit nga ato që çmoton celular, ato vitat e vogla, gjep një 3 herë nga shpatulla këtu. Ja ujte me të majtën besoj, ëh? Po me të majtën, hajde ti xhiro se tani të ken na vizitën. A do bëj me djathën ti, me çike kështu shkatën, çike bristi goca. Za, më gjetë ata dhe vajte pra brënda. Me futën direkt. Me vajte mes, u mrenë isha, s'ti është dole dot. Hajde futën mirë dhe, mirë prapë. Mirë, po pimi. Po pimi e pra. Një sekondë, një sekondë. Hajde çka ke bop. E keni nga ulësiu këtë telefonin. Prapë, po jo kaq më dhënë thuaj bop nga ato të vegjit. Çka ta fusë këtë ta fusë me ministrin e çetit me punë. Kishe edhe një ato 05 në top, ato top 5 e ke. Ç'ke bop tash ishte ta bi unë atë po ç'ke. Po ç'ta bish ti e lyn nga unë të drejt. Jo, jo, shefi po e provodë xhika, ja vlen për ju apo jo? Mund të ishte lavora. Fito se jena live me këton televizor. Ta shefi ta provojmë ta motosh avor se s'ia vlen për çunën ta provojmë. Ai ka 250 euro deri në orën 6. Ai ka kishin. 250 euro borxh. Morë vesh. Kush është ky valla? Kush është ky ulësiore? Ulësiu valla fut nga ato celularat këto që hallexhin që duhen fol në Dubai me këto. Ministrat. Ah, e morë vesh. Nëse se ishim te pimi, varja. Po pimi doli apo? Nuk e lan këtë të dilte. Po. Un tani kthehem çka ka ndodhe do. Bëra gati të futesha për këtë. Po. Po ishte ora 2 në 3 fillonte Milani. I thash unë ikë pimi, ikë thash, ikë shift nation. Iko. O zot. Vetët e lagja un takoj çuna dhe kupton se kishte mamalli. Edhe shikoj aty te cepi ishte kush ishte Feridia me Faikun që shesin aty te trotuari po majdanos na gjana ata që shesin aty poshtë te cepi po edhe i vin këta policat e bashkisë i kapin atë hiçi këto po i flisni rond mua tani më kapi seta se un jam çuni lagje se kupton i them ti të thon Robin Hoodi aty edhe i them atyre me kujdes se tash mëse janë të lagjës mos i flisni aq rond mos e madhe u kthehet ai polici, un jam polici Lali, tha kam
kur i tha mos më fola shumë mua. Çfarë thurë? Mu erën sy, o artist kur tha, o artist mu erën syt mua. Të tha dhe artiste? O artista kam thuhet bolën televizion, kam topë hekur i tha. Kontestiku i erën sy, metalike gjana. Mu erën sy, një takab atë kokën te parafango makinës, bab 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 bab. Jo dhun, mos shpërndani dhun. Po e di si ishte puna. A ne na çuna me sekretarin e frat, aty ishin gjithë, ishte koli tjetri, kush ishte? Tani ka qenë aty gjithë. Ka Artani që ishte këtu, Tani Nurijes. Po, ka Artani, doli Tani, ka qenë mërë në Belgjik. Po, tani është Drogozhin, e kapën këtu me i vjetë, prap. Ore, i bën shiringën edhe, apo? Shiringën të bën Gjermania. Jo, është mregulli. Jo, në Belgjik. Jo, mregull, Gjermania e bën shiringën. E, bra, është mregulli. A në kjo nga setrë dhe më thonë e ka rrëpët. Se a bëni këta, o, nuk durohet, si të thana shu. Vesh, ja kafshova veshin me robë shpi, e një, i forse këtë ta kafshoj kokën e ta, ta nëzirë pikën e fundin të gjakët. Po se shesa është e 200 kile? Ore jo, kush është 200 kile, minë shi vetën pas qyrtimi. E di si a, në falë, të themi gjatë, që a regullë në shëqnije. E di si a setra që unit në lagjës kur të bajnë tjerë të uë, e di që më ka në dhirë mojë të ke lagjë. Vetëm për gjusë plafi që e boni tani, ishte të unë të kalum të rëtuarë, ne i hapa rrugën i plaket vjetër i nane. A e dreqë më thaja që të hike njerë rrugës. Më thaku, hëhë, e boni tani. Unë e mërë, pa hajshë a vetë me dhoni, të shë a nanën e nane, që të bajnë që e nane vjetër. Ke thamë nanë katër erë, bravo. A ne këshu e la, pra ne doni gjithsesi. Po tani keni dalë, keni marrë vendimin, sa e një gjukuar. Ku keni dalë me në burë, keni dalë? 3.4, unë 3.4 kë. 3.4, po se për rafje në pozicion të punës, që këtë e njëri që rafje. E ma mire kurse keni lek dilni ju, pa hajde. Po me jase, pra da e soli celularin, në bëjmë shpejt ato. Mire quna, hajde e jashtë i shala. Shumë falem njerit, emision të marë. I shala, i shala. E ti, goca, qa ka emë kjo, Gjus? Kjo Gjilberta apo Ola? Ola. Amë ndej se... Ato aty janë Gjilberta. Dejnë të kena vizitën e, hajde po që se kam të majtë një qik plagosme. O cimo, ngrej e qik me djathën në bursa për zotin. Gja shumë keq. Ajt, ma mësot ti, pa ha, se ti më plako. Ajt, polici nga ka 250 euro borç. Po i thashtë dhe shpia saj edhe... Po jo, se njësë bezatën të tjene. Njësë bezatën... Ajt, e flasim që me polici. Ajt, flasim që me polici. Ajt, flasim që me duan mua ta. Këta kemi mangut ne, ama. O, ajt, flasim polici nërë. O, no, da, e la. Ikë si tek tatë të kësë, e shakë kohë, a me shikë të nuk më bënë gjë mua. Po ikë tani do nga shpërnë në go makine. Go ma golfit, zë më shumë, bënë